gol! Poxa, entra! Por Fudogicka! Hoje não dizem-me campeão e botas! Perfeito suicídio, teto de dieta, 4 milhões de germânia, velho! Até é cara zoar, me crosta, força e chegar! Jaco e Lira Dardan! Assa do que nós e som de Lanimoni! Potista de Jol! Eta Chitecta Margaritor! Campeão e botas, as Drabir Kastici! E de boa arga força, a cerveja de urtas de Kosovo! Në 1990-1912 vjeçar la Kosovën dhe me familje kaloi për një kohë në Tiranë dhe Shqipëria ishte streja një shqiponje që me zor e lëshoi folin. Shini edhe një herë goditjen. Ishte knockdown, por bëri mirë që si numroi gjyqtari, nuk e la të këndej dhe bam edhe tjetra. Në dyshemi kam